Aksidenti në Peshkopi shkon në dy numrit të vdekurve. Aksidenti që ndodhi në mbrëmjen e sotme në aksin maqellar Peshkopi ka shkaktuar dy viktima. Automjeti është përplasur me një motor ku kanë gjetur vdekjen drejtuesi këtij të fundit, një 34 vjeçar, si dhe bashkëshortja e tij me të cilin po udhëtonte. Ndërkohë policia ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet.